Desha të them, vëllezër kemi qenë, e vëllezër do të jemi përgjithmonë, por na ndau kjo Turqi e mallkuar për 500 vjet. Por tani e mundëm, e përzum, u hakmurëm edhe ju çlirum. Edhe ju. Një fis, një gjak, një gjuhë kishim dikur. Vasa, Krasa dhe Gasha ishin vëllezër. Kuçi dhe Pasojeviqi u kthyen sërish në fenë e të parëve. Ndërsa ju mbetët. Jo, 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 pse nuk deshët, jo, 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 por pse nuk ju lanë turqit? Sot erdhi dita, vëllezër, që t'i lani mëkatet dhe të ktheheni sërish në fenë e të parëve tuaj. Dhe të ktheheni sërish në fenë e të parëve tuaj.